Mora, si kalove? A mos si përshkojnë gjërat? O shoku i lumshin duart. Si e? Mirë, si përshkojnë punët? Po mirë. Keni jetë? Jemi në fund. Mashallah, keni jetë shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Mos më marr mësysh. Si jemi me afatet? Tani ne themi që për 2-3 javë maksimumi Bravo. E mbyllim komplet dhe bëjmë pa besush. Domethënë si një gërmall u kthy në një bizhu. E di, e kështë me lukë putëse këtu, po. E pa besush. Kur që më tërë me kryminësi me pandin, duke si një gjusë më ndër, tani është të plotë. Lumë shënduart. Shëndet. Do e kapim hapjen. Pa tjetër do të kapim okay. hapjen. Shënë qofë se për 2-3 javë në vjullën gjërë, së dojnë dhe më bilit. Kjo do e të yra kërësore? Yra kërësore është të ndëj, kjo është për njështë në A, kjo është rampa. Okej, okay. rampa për atë që është me karrige me rrota, po, po. Pjesa e aborrit. Bravo. Dhe hyrin kryesore të shkollës, pra le themi holli kryesor deri këtu. Ngjësur nga vend, nëse ka qishte. Po, po. Shiko, për një territor kaq të vogël, rrethuar nga ndërtime informale etj etj, është bërë më e mirë mundshme. Edhe drejtoresha e kuptoi atë që ishte zgjidhja më e duhur për një vend shumë të vështirë. Po vetëm ideja që kalamajt u nuk do shkojnë ke shkollat poshtë, nuk do të dynden, po Selita do ketë një shkollë si gjitha të tjera për smari, është një bekim i madh shumë. O, oh, super. Tani ky është me paletë gjithë, ha? Ja? Shumë shumë mirë. Perfekt. Shumë mirë. Tani të gjitha shkollët e reja do i bëjmë me kaldaje me rezervuar që mos ketë asnjë. Përveç sa mesazhe që kemi pak më të Mi, për Sami u është në qëndë Tiranë, është mes të rjetëve që. Da, ka është dojnë në shumim të komunitetit në shumë. Perfekt. Gjithë depozitat. Për zjarëtit, dhe për ujtë sanitar, dhe për Perfekt. Super. Shkollë. Super, super, super. Në më thënë, janë lidhë rjetët, tani presin vetë mobilimin. Edhe këto rifiniturat që janë duke bërë. Në javë, gatit mobilimit filloj qëtë fare. Vetëm më thjesht do bënë disa sistemimet jashme, rrethimi, shkallët e jashtme dhe nga brenda ka vetëm sistemimet. Rrethimin si do e bëni? Do e bëni rrethim klasik me Rrethimi klasik muri në rreth 40-50 cm. Po, shumë mirë, gjysmë edhe po. Ka ndonjë që mos jetë asi e kufizuar. Çfarë, çfarë, çfarë? Të ketë vizibilitet. Po të dihet që ky është territori i shkollës, po. Një mrekulli, bravo. Do të themi në katë të dytë. Ndriçim LED, kamera, siguri, antizjarr. Plus që tani është bërë 3 herë më e madhe, kështu që një pjesë e nxënësve që do transferohen këtu. Nga i qinë e ca që ka pas. Po. Do më të regosh një shkallë, një këshu klas tip? Kjo do jetë fasada, me këtë njërë. Shumë e bukur. Kjo është fasada e vetë kiluar. O, sa bukur. Shumë e bukur. Kjo është plak që jo imiton dru. Pa, është tip plak e me dru dhe ka eri në vetë. Bra, jo them, që materiale është? Është... Alumini imitim dru. Alumini imitim dru, pa, këtë më në. Perfekt. Kjo është i klasti. Vedim që ka dhe shumë ndryqim natural, jo? Në më dhëmë, pandes dritat këtu është... Dhe më bëllqen shumë kjo... Trau që shkon... Në... Sistemi ka po të pjesë të tjera... Më i gërëgjë të përgjë përgjë Koka e klasës është këtu? Po, si pas... Pra, mësusja vjen këteje dhe klasë është këtu, perfekt është. Vërtet ka ndërtime informale, po jo aq larta që të zënë dritën, kështu që të paktën ndriçimi natyral është perfekt. Pra në një orë si tani që do ishte një orë mësimi, tu s'ka nevojë fare për ndriçim. Palestra ka dalë mirë sa të kisha më ra. Se ishte vendi çik i vështirë aty. Kur që me Edin me pandin e pash ishte çik vendi i cikletshëm. Palestra këtu shpëton edhe gjithë fëmijët që s'kan kurrin në bazitëve. Dhe në vend që të shkojnë edhe të ngledisen në për kafenere, për lokale, të pakën ka një ambient që ka dhe hyri nga jashtë, i keni bërë dhe hyri nga jashtë? Ka dhe hyri nga jashtë. Ua. Shumë, shumë mirë. A, të kujtohet atër hera parë që ishte vind të dheu këtu dhe gjithë skarpata vind të diri këtu. Shumë, shumë buhë. Aspirin dhe në këtë e ka të siguruar. Po, po. Ndi akoma që ka të erën e rëshirës, duke të gjëja e rejë që sa është bërë. Fantastike.
Se kishë mendu që Kalamajt në Selit do kishë një super vënd. Jemi drejt përfundimit të punime për shkollën Morat Optani në Selit. Si që shikoni, gjithçka është pothuaj se gati, për 2-3 javë shkolla do dorëzohet për të vazhdojë me pjesën e mobilimit. Dhe në vitin e ri shkollor 2021-2022 nxënësit do mësojnë në këtë shkollë të re. Ne vjet hapëm një shkollë që ishte një qershori, që është le të themi në kufirin e Selitës me autostradën. Ndërkohë kjo është ana tjetër e Selitës. Pra kemi një aty ku fillon Selita dhe ndahet me një sinqasht dhe kemi një shkollë tjetër, le të themi më në zonën më kodrinore të Selitës. Me këto dy shkollat ne duhet zgjidhim të gjithë problematikën e arsimit në Selit. Pjesë e njësisë 5, po sanduiç midis farkës, njësisë 5 edhe njësisë 6. Edhe unë e di që prej shumë kohës, si çdo prind që do më të mirën për fëmijën e vet, do ta çojë ke shkolla më e mirë. E ndonjëherë shkolla më e mirë ishte on kombinat, o ishte në zemër të njësisë 5 të Emin Duraku dhe kë shkollat e tjera të njësisë, për një strapacim për fëmijët. Shko me furgon, kalo kon trafik, ndërkohë që ajo kohë mund të përdoret fare mirë. Fëmija mëson një gjuhë tuaj, mëson një instrument, merret me një sport. Sot mund të themi me plot gojën që shkollat më të mira po i bëjmë në periferi. Dhe shkollat e reja janë shumë herë më të mira nga ana fizike se shkollat e vjetra të Tiranës tradicionale, por do kenë mësuesit më të mirë, sepse më të mirët e portalit futen në shkollat e reja që rithemelohen me trupën arsimore. Kështu që sot ne kemi trefishuar kapacitetin e Murat Optanit, kjo do thotë për gjithë çiftet e reja, për gjithë familjet që jetojnë në këtë zonë periferike të Tiranës, kanë shkollën më të mirë munke lagje atyre. Kështu që ftesa ime është regjistroni fëmijët këtu. Arsyeja pse kemi trefishuar kapacitetin është që edhe ti paraprim rritjes së Tiranës, kështu që ne nuk bëjmë vetëm të vjetrën siç ka qenë, ne e bëjmë më të madhe, më të fortë dhe sigurisht me kapacitete për Tiranën e 20-30 viteve të ardhshme. Kështu që mezi pres që në këtë shtator çuna dhe gocat e shkëlqyer të Selitës ti mirpresim tek shkolla e re Murat Optani, ka një drejtoresh fantastike, një staf shumë të përkushtuar dhe besoj që i vetmi obligim që kanë është që ta mirëmbajmë edhe dalim me nota të mira. Në qoftë se e mirëmbajmë dhe dalim me nota të mira, jo vetëm që ndihemi krenar për këtë që kemi bërë këtu, po spostohemi tek një investim tjetër. Shkolla Murat Optani është një nga 10 shkollat që ne do të hapim për këtë semestër, pastaj një 10 që tjetër shkollash ne do të hapim në semestrin e dytë, edhe besoj që 20 shkolla në një vit në Tiranë, që nga 100 vjetori i themelimit si kryeqytet, nuk i kemi parë. Edhe me zi pres, që të mbaroj kjo bateri e parë, pra partia e parë e 10 shkollave, edhe pastaj ne të fokusohemi semestrin tjetër, të mbarojmë një 10 tjetër, dhe nga tërmeti të ngrimi pak më të fortë, edhe më të mirë se ç'ishim kur na urrëzuan këto shkolla dhe këto ndërtime që ishin bërë vite përpara. Kështu ju falenderoj shumë, e di që është shumë e vështirë puna në 40 gradë, ku shumica e Tiranës ka shkuar për pushime, dikush duhet të mbaj gjithë peshën e kapjes së afateve, po ja ka vlejt. Edhe ju jam shumë mirënjohës, e vlerësoj shumë. Faleminderit.